Ka shkuar në 377 numri i personave të prekur nga koronavirusi në Shqipëri. Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 175 persona, prej të cilëve kanë rezultuar pozitiv 16 prej tyre. Janë testuar gjatë 24 orëve të fundit edhe 11 personel shëndetësor, të cilët kanë rezultuar të gjithë të painfektuar. Beten me këtë smundje, tashmë e kanë humbur 21 qytetar, me gjithë përpjekjet e jashtëzakonshme të personelit shëndetësor për të shpëtuar jetën e tyre. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale bën me dije lajmin e mirë se 12 pacientë janë shëruar, duke çuar numrin total të shëruarve nga koronavirusi në 116. Bëhet e ditur gjithashtu se në të dy spitalet janë duke marrë shërbimin 73 pacientë. Gjatë 24 orëve të fundit, 12 pacientë të tjerë janë shtuar listës së të shëruarve, duke çuar tashmë numrin e njerëzve në këtë listë në 116. Pra rreth 30% e të prekurve tashmë rezulton e shëruar. Ju informojmë se në shërbimin infektiv janë 66 qytetarë të shtruar. 5 prej tyre janë në terapi intensive. Në spitalin COVID-2, Shef Qendroqi, janë 7 pacientë të shtruar, gjithsej, ndër të cilët 6 janë në terapi intensive, nga këta 2 janë të intubuar. Harta të prekurve nga COVID-19 me raste reja të dala dje është zgjeruar në Tiranë, në Durrës, në Fier, në Has, në Berat dhe në Shkodër. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i kërkon qytetarëve që të vijojnë të respektojnë masat e distancimit social. Si që tregon edhe shifrat e ditëve të fundit, kur ka raste brenda së njëjtës familje, është e rëndësishme që masat e kontrollit të infeksionit të zbatohen me rigorozitet dhe ju lutem qytetarëve të evitojnë vizitat tek të afërmit e tyre, vizitat familjare për çfarëdo lloj sebepi, në mënyrë që të mbrojnë veten e tyre, të mbrojnë edhe njerëzit me të cilit ata janë përreth.